Nisma disa viteve më parë nga organizatat mjedisore për mbjellën e fidanëve të pishave në malin e Taraboshit, tashmë është kthyer në traditë e cila po zhvillohet çdo vit. Këtë vit ky aksion do të nisë gjatë kësaj fundjave dhe do vijojë për disa ditë dhe do përqendrohet në malin e Taraboshit. Kryetari I shoqatës së ekumendjes Mirsad Basha thotë se këtë vit do të mbjellen rreth 5000 fidanë pishe, ndërsa synimi I kësaj nisme është që qyteti të Shkodrës ti kthehet fërmarja dhe kjo zonë të kthehet në një atrakcion për qytetarët shkodran. I na shumë të lumtën, sepse mas tre viteve, është bërë një pjesë shumë e bukur në zonën e Taraboshit, një pjesë e gjelbërume, janë mjalla fërsisht 11.800 pishe, I cila botan me kontribut vullnetar, për aktivistave të ekos, për kopshteve, për shkollave, për universitetit, për biznesive të ndryshme Shkodrës, pra I na mbledh tan bashkë dhe nisë ma është e tjilë, ma shumë frymë Shkodrës, ma shumë frymën e bashkëpunimit edhe ma shumë oksigenin që ata pisha japin. Pra mas tre viteve, duke bë aksionet ndryshme, Pemët janë rritë, është bërë një zonë shumë e bukur e gjelbrume, cilat ne edhe këtë vit, pra se gjithmonë ofër zonë, ofër kohës dimrit dhe mjallën pishat, këtë vit vazhdojmë prapë me aksionet tjera, më në javës ka bërë një aksion prapë po I malë, po është edhe gjatë dimrit, dhe në mujnë janarë, kanë bërë aksionet nëshme, cilat shpresojt në bashkullën sa më tepër edhe këtë vit, sa më tepër familjarë, biznesë, shkolla, për me lanë një hapsin shumë të bukur edhe gjelbër të qytetit tonë, Aty ne kena advoku dhe shpeshe më këtë dhe një park, sepse për fatin e mirë kena një zonë offer, shumë offer channel, e cila është mundësi me shku me bo edhe një ecja, mundësi me shku me pushu, me bo një piknik, pra me kalimin e kosë përsam që kena zonë e mjallën me pisha, ka me kena një zonë me stola, një zonë e ndryqume, e cila dhe Shkodra me përfitu një park të ri. Sa afërsisht dhe mjallën të vit? Afërsisht ne gjithmonë menojmë afërsisht 5000, por normalisht një njërish personal më të epër. Ndërkohë për e rapemve në mënyrë të paligjshme mbetet një problematik që nuk po gjen zgjidhje. Basha thotë se institucionet duhet që të kryejnë kontrole më të shpeshta për parandalimin e këtij fenomeni. Në zonën më problematike që kanë kanë qytet kanë kanë në zonën e malit Maranej, aty ka pas premje të mëdha Noja Pemsh, normalisht të evitohen vetëm me monitorime, gjoba, shumë e kollaj, sepse për me I konstatu të premje, edhe që ose një institucion nuk mundet me hypë malë, për pakin një rrug arshë delë prea sa zonë, që vetëm me inspektime mundet me evitu të problematika. Rreth 12.000 fidanë janë mbjellur që nga viti 2018, kur organizatat ambientaliste në bashkëpunim me Bashkinë e Shkodrës dhe shkollat e qytetit të Shkodrës kanë ndërmarrë këtë nisëm e cila do shtrihet jo vetëm në malin e Taraboshit, por edhe në zonat e tjera të Shkodrës.